Zyrtarët amerikanë po shqyrtojnë mundësinë për të shkatruar armët kimike siriane në territorin shqiptar. Referuar njoftimit të publikuar në faqen zyrtare të organizatës përgjegjëse për shkatrimin e armëve kimike në botë, Shqipëria është njëra prej vendeve të para që do të jetë pjesë e procesit të shkatrimit të armëve kimike. Sipas informacionit të dhënë përmes këtij shkrimi, Shqipëria është pjesë e hartës së parashikuar ndër vendet që marrin përsipër procesin e shkatrimit, duke përmbushur me këtë formë detyrimet e veta si shtet, të cilat i përcaktohen në bazë të traktatit shumë palësh të qarmatimit. Lajmi i publikuar dhe në të përditshme National Journal e rendit Shqipërinë mes 8 vendeve të mundshme për shkatrimin e arsenalit kimik sirian. Gjithashtu po negociohet edhe me vendet e tjera si Norvegjia, Belgjika, Rusia, SBA, Kina, Franca dhe Britania e Madhe. Megjithatë, propozimi që e vë Shqipërinë në top listën e vendeve të propozuara si të përshtatshme për shkatrimin e arsenalit kimik sirian nuk duket se është aprovuar në mas, duke që një vënd që presupozohet të ketë akoma mbetje kimike në zonën e qafmollës, referuar shkrimit të gazetari Jeffrey Lewis, publikuar në blogun e ti, Shqipëria nuk do të ishte vëndi adekuat për të kryer këtë proces. Një tjetër reagim pas publikimit të këti njoftimi, erdi nga alianca kundër importit të plerave. Si pas tyre, transferimi armëve kimike të regjimit të Bashar al-Assad është kundër ligjeve dhe interesave të vëndit. Ambientalistët shqiptar paralajmërojnë për rrezikun e armëve kimike siriane, duke i bërë thirrje qeverisë të refuzojë kërkesën e OKB-s.